Krijuesi i këngës së famshme Lule Bor, himni të muzikës lirike shqiptare të kënduar në vite dhe kudo nga çdo shqiptar Simon Gjonit, vjen i përjetësuar tashmë edhe nëpërmjet një monografie shkruar nga biri i tij, Andis Gjoni, në kuadër të 100 vjetorit të lindjes së kompozitorit dhe dirigjentit të madh. Jam munduar të ngelem i pa-anshëm, që monografia të jetë sa më përfaqësuese, të tregojë jetën e një personazhi në të gjitha aspektet, human, njerëzor, muzikal, profesional. Bashkëshortja e kompozitorit ndan me ne disa kujtime teksa shprehet se për Simonin ishte e rëndësishme të ruante identitetin shqiptar në çdo kompozim të tij. Ka qenë me këto këngët e para, me një kitar në Shkodër. Mbasandej kur erdhi nga Çekoslovakia mbas studimeve, krijimtaria e tij ka qenë kryesisht simfonike. Është nga kompozitorët që tingëllon shqip. Domethënë se identiteti kombëtar është shumë i rëndësishëm për një kompozitor. Kush e bën identitetin kombëtar? Gjuha, muzika, kostumet, letërsia. Prandaj i thoshte çdo vepër duhet tingëlloj shqip. Nuk ka vlerë nëse nuk tingëllon shqip. Dhjetra dirigjime dhe kompozime të shkodranit Simon Gjonit, ai ka lënë pas një kontribut të vyer në repertorin shqiptar. Simon Gjoni ka qenë ndër dirigjuesit e parë të Orkestrës Simfonike të Teatrit të Operës dhe Baletit dhe Orkestrës së Radio-Televizionit Shqiptar. Do të marrë frymë shumë thellë. Me të vërtet, këto gjëra janë gjëra më të mira dhe më të qelluara kur prindit e tanë punojnë, ndërtojnë dhe i dhurojnë fëmijës juve. Kështu që a përshëndetje dhe mirë se vini në Rock Hill Community TV me Noli Show, Noli TV. Kam nderin e madhe, një respekt të madh sot që jam me një artist të madh këtu pranë meje, Andis Gjoni. Djali kompozitorit Simon Gjoni dhe e ëma Hermira Gjoni. E ëma pianiste, babai kompozitor dhe ty të bënën artist. Edhe një artist që të punojsh 20 e kusur vite me një teatr, ta besojnë punën tënde, me një promovim të librit dhe del zonja Cindy Maureen dhe thot, prej sotit thot, ne duam të kem të punosh për neve dhe të na tregosh ideologjin tënde, punën tënde edhe pasionin tënd që ti e ke të prej prindve trashëgimni, edhe ta shikojmë se çka do. Mi se ke ardhur, faleminderit që ke gjetë kohë. Faleminderit, shumë faleminderit për ftesën, është një kënaqësi e veçantë që të vi në emisionin tuaj. Ne jemi njohur prej vitesh, por është hera e parë që bëjmë këtë bisedë edhe në sytë e publikut që do na ndjekin mes kësaj interviste. Shumë faleminderit dhe shumë emocion dhe faleminderit për fjalët e ngrohta dhe të bukura që thatë në drejtimin tim. Është e vërtet që kur rrjedh nga një familje artistësh, është e pamundur mos bësh edhe ti artist, ose njëri nga fëmijët artist. Dhe unë ndoqa rrugën e prindërve, u rrita, si të thuash, në pranë skenës të teatrit, operës dhe baletit, dhe ndoqa rrugën e atyre në fushën e artit. Ata ishin në fushën e muzikës, unë vazhdova në fushën e artit skenik, po edhe artit viziv, dhe jam shumë i lumtur që ndoqa këtë rrugë. Me qenë se unë sot kam vendosur edhe kam thënë se do ta kthej pak mbrapa, edhe do të shikojmë pak si ka qenë ajo fëmiria juve, me ata dy prind të mrekullueshëm të botës të artit. Shpesh herë të ne thonë se kur i ke prindrit artist, fëmia rritet me një mënyrë pak më ndryshe. Me sa kam pa unë dhe me sa kam vëzhguar, edhe me sa e njoft, ata më duket e kanë rritur ty me atë pasionin e tyre të dashur që ti të bësh diçka edhe më dinamik. Është e vërtet, të rritesh në një familje artistësh, muzikantësh, është e veçantë, ti nuk rritesh njësoj si gjithë fëmijët e tjerë, rritesh mes muzikës, mes artit, mes shfaqjeve,
Në shtëpinë tonë, gjatë gjithë kohës, piano tingëllonte. Njëherë ishte mamaja që ushtrohesh, pastaj ishte babai që kompozonte diçka, pastaj isha unë që ushtrohesha në piano, motra ime që ushtrohesh dhe ajo në piano, domethënë muzika ishte një pjesë e vazhdueshme e jetës tonë të përditshme. Qykuru që të vegjël ne u rritëm me dashurinë për muzikën, për artin, për kulturën. Kishim shumë libra në shtëpi, e mbaj mend, dhe unë i hapja, i lexoja, domethënë krijoja një bagazh kulturor dhe artistik shumë të rëndësishëm për vitet e ardhshme, kur unë do dilja një dhe do bëja krijimet e mia artistike. Sigurisht, unë nuk e dija se ç'do bëhesha kur të rritesha, megjithatë fryma e artit dhe e muzikës erdhi natyrshëm tek unë, nëpërmjet duke ndjekur prindrit e mi, duke ndjekur shfaqjet e tyre në opera, në teatr, erdhi natyrshëm dhe unë vazhdova rrugën. Ata donin që të vazhdoja rrugën e muzikës, faktikisht, por unë u tërhoqja më tepër nga arti vizual dhe vazhdova pastaj me skenografit, me shfaqjet. Atëherë duhet të dalë pak me qenë se sot tash unë kam vendosur të kthehem mbrapa shumë. Në 1946 është për herë të parë është komponuar edhe kënga, kjo do me të melodia e Lule Borës, me qenë se në ato vitet është bërë një hit i madh, me sa kem disa informacione, merr me mend edhe njerëzit që s'na kanë dashur, e kanë dashur atë muzikën, Rusia dhe shumë vende të shquara. Na fol pak për babin, nëse ka pak mundësi. Babai im ishte një artist me botën e tij shumë interesante. Ishte njëri i heshtur, nuk ishte njëri që deklamonte ose shfaqej, por e kishte atë krijimin, e kishte brenda vetes. Dhe kishte atë aftësinë të krijonte melodi shumë të bukura dhe shumë interesante. Dhe shumë shpejt, shumë i ri, ai krijoi këngë të cilat u bën të famshme në gjithë Shqipërinë, ndërmjet tyre dhe Lule Borë, dhe mbas kësaj, si thuash, fama e tij filloi duke u rritur, ai vazhdoi studimet në Çekoslovaki për dirigjent, dhe kur u kthye, ai u kthye me një bagazh shumë të plotësuar, kulturor, profesional. Domethënë, mbas asaj u mor me orkestrat në Shqipëri, me shfaqjet ndryshme në Shqipëri, me krijimin e veprave instrumentale, simfonike. Domethënë, pati një karrierë shumë të suksesshme dhe ishte një, si thuash, një artist dhe një kompozitor i kompletuar. Edhe jeta e tyre vazhdoi, edhe dua të folish pak edhe për mamin. Pianistja. Mamaja edhe ajo ka qenë e njohur për aktivitetin e saj në Teatrin e Operës dhe Baletit, me koncertet shumëta, mbaj mend, domethënë, në shfaqjet që ajo ishte, luante në piano, gjithmonë sallat kanë qenë mbushur plot me spektatorë. Ka patur bashkëpunime me balerinët, me këngëtarët më të mirë të kohës atëherë në Shqipëri, dhe unë ndjeja që sa herë isha në sallë gjatë tyre koncerteve, unë isha shumë krenar për prindit e mi, për nënën time, për babain tim, isha shumë krenar dhe isha shumë i vetëdijshëm që janë artistë të arritur dhe është një krenari për mua që t'i shikoja në skenë. Atëherë, mësi po flasim për mamin, më kujtohet në vitin 2016, kur ishte ajo Albanian Excellent, edhe pash për herë të parë dhe më tingëlloi një zëri i pianos, domethënë luetja me ato gishtat e ardha. Kam pas një eksperiencë në Shkup, për flas në viteve 85-86, se kam dëgju tingullin, se ishte një melodi shumë interesante,
edhe thash, o Zot, a ka mundësi që shkoj t'ja puti dorët. Dhe tash do dalmi në 2004-ën duket burët rrugën në Gurbet. Në 2003-shin, po, në 2003-shin vendosa që të vi në Amerikë. Kisha realizuar shumë shfaqje në Shqipëri, me thënë të drejtën, do të thënë kisha realizuar shfaqje në teatri kombëtar, në teatrin e operës, do të thënë, megjithatë doja që të shikoja se sa siç i thon, sa të vlen lëkura jashtë vendit tënd. Do të thënë sa i Zoti je për të përballur me artin ndërkombëtar. Doja që të shikoja, se të eksperimentoja, të tregoja se sa mundësi kisha në shpalosjen e ideve të mia artistike, kështu që vendosa që të vi në Amerikë. Fillimet si gjithmonë janë të vështira. Më fal, këtu dua të ndërprej. Si ka qenë fillimet e para, a lajde pjata ajo? Faktikisht, që në fillim po thuj se unë kam filluar me teatrin, me një kompani teatrore, dhe do më thënë bashkëpunimet e para ishin shumë interesante dhe ata e pëlqyen punën time, se sa atë pasionin tim për teatrin, për skenën, për artin, për gjithësi, dhe më vlerësuan jashtëzakonisht shumë, kështu që mbas kësaj bashkëpunimet vijuan më së shumti me kompani teatrore amerikane, derisa erdhi bashkëpunimi me White Horse Theatre Company, që është kompania e Kalit Bardh. Atëherë do të ndalim këtu. Si bëre ata për vete, që kur ishte promovimi i këtij librit, The Passion for the Stage. Me thonë një pasion for the stage. Pasioni për skenën. Për skenën që e ke po pasionin. Si i bërë ata njerëz që të thonë edhe zonja, Cindy Merrill, tha ne prej soti, tha duam që ti të jesh një skenarist jone. Dhe që ka bërë ti me punën tënde, me suksesin tënd, me atë pasionin e shpirtit që nuk ke ndaluar, ke bërë një grup, ke dërguar në Shqipëri, ke bërë një paletat, që ke bërë një skenë teatrore atje. Kemi bërë shumë bashkëpunime me teatrin e operës dhe baletit. Ato të i folështe. Pa tjetër. Do me thënë, mbas këtyre bashkëpunimeve të para këtu në Amerikë, si gjithmonë vendlindja ka qenë mendje dhe në zemrat tona të gjithë shqiptarëve. Kështu që edhe unë me eksperiencët që fitova këtu, thash të kthehem dhe të ve në skenë vepra amerikane, vepra të cilat nuk ishin vënë ndonjëherë në Shqipëri. Për herë të parë me ftesë të drejtorit Zhani Ciko të Teatrit Operës dhe Baletit, kemi shkuar në Shqipëri me një ekip amerikan dhe kemi vënë në skenë për herë të parë një musical. Musical është një gjini shumë specifike, përgjithsisht e ka Amerika dhe Anglia. Në Shqipëri nuk ishte vënë asnjëherë, ishte hera e parë. Dhe shkuam dhe realizuam me regjisoren Nancy Road edhe me dirigentin John Jaffe, dhe që një sukses i madh. Mbas kësaj, bashkëpunimet vazhduan, shkuam përsëri me muzikale të tjera, me opera, pastaj vazhduam me operën Porgy and Bess, ku ishte një bashkëpunim u bëra regjin, skenat dhe kostumet. Do më thënë, kjo eksperjenca që fitova në Amerikë, e dërgova dhe në Shqipëri dhe u pëlqye shumë nga publiku, sepse ishin gjini që nuk i kishin hasur asnjëherë në skenën shqiptare. Çka mujte me pa mes amerikanëve dhe shqiptarëve? Çka mujte me pa ndryshimin edhe sa të vlerësu puna jote dhe talenti juaj që futët gjëra të mrekullueshme në për skenat teatrore këto? Teatri në Amerikë është një biznes, por është edhe si të thuash, një gjini shumë e zhvilluar. Do më thënë, rangu më i lartë i teatrit dhe i spektaklit në botë është Broadway. Do më thënë, gjithë shfaqjet më të jashtëzakonshme, me teknik, me skenografi,
me këndim, me kërcim, me muzikë, domethënë të gjithë komponentët e teatrit janë majat më të larta janë në New York, në Broadway. Domethënë nuk është kollaj që të marrësh pjesë në këto nivele. Megjithatë, përveç Broadway ka edhe kompani të tjera që janë off Broadway, të cilat janë pikërisht të kompani me të cilat unë kam bashkëpunuar dhe kanë pasur dhe këto kanë atë si thua publikun e tyre. Me bashkëpunimet që kam bërë, me vepra të shumta, vepra amerikane, ndërkombëtare, janë vlerësuar edhe nga publiku edhe nga kritika. Do thosh, jam i pari dhe i vetmi, nuk e di a ka të tjerë, po i pari ndërkombëtar, skenograf, ndërkombëtar që i ka marrë një çmim në Amerikë. Ka marrë në festivalin e teatrit në New York, çmimin e dytë midis 36 skenografëve amerikanë. Wow. Kjo me të vërtet është një fenomen. Edhe si edhe puna të realizohet kjo Albanian Excellent, si grumbulove këta njerëz, artistat shqiptar, punët shqiptare. Pikërisht mbas këtyre bashkëpunimeve me artistët amerikanë, me teatrin amerikan, krijova dhe atë eksperiencën dhe besimin që ne mund të krijojmë, mund të bëjmë diçka edhe për komunitetin shqiptar, edhe për gjithë artistët, njerëzit e njohur të kulturës, të artit, të biznesit këtu në New York. Dhe vendosëm, me qenë se një shoqata në Shqipëri ishte Albanian Excellence, vendosëm që të bënim një degë edhe këtu në Amerikë dhe të realizonim një spektakël ku vlerësuam me çmimin Albanian Excellence, domethënë personazhet e shkëlqyer shqiptar. Domethënë kjo është shqip. Vendosëm të bënim një spektakël ku u ftuan të gjithë këto personalitete dhe unë aty isha regjisor, skenograf, producent, domethënë të gjitha i mbajta përsipër mbi shpatullat e mia, por aktiviteti doli shumë bukur, doli me shumë sukses. Edhe ai biles ka qenë dhe hera parë kur ne kemi bashkëpunuar bashkë, sepse ju ishit pjesë e spektaklit me rregullimin edhe me qenë sunat punë ende punoj me rregullimin e flokëve, klimit, po ishim atëherë. Atë do të pyes pak edhe me të vërtet kjo libër, me të vërtet po më prek shumë, edhe shumë bile. Pasioni për skenën. Edhe çka ke shkruar këtë libër, çka ke bërë, çka ke vendosur këtë libër? Na trego për publikun. Në këtë libër kam vendosur gjithë pasionin tim për skenën dhe për teatrin. Faktikisht, fjalia e parë që kam shkruar në libër është një thënie e Shakespeare-it. Ai ka thënë, e gjithë jeta është një skenë. Bravo. Gjithë jeta është një skenë, teatri. Po, është fraza e parë e librit. Ja, ke këtu në libër. The whole world is a stage. Pa, kuptaj. Po si përmbledhet i kaq shumë me këto fotografi të bukur, me këto imazhe të bukur, me këto farenditje të bukura? Me rastin e 50 vjetorit të lindjes, tash të bëj një bilanc të gjithë punës time deri atëherë. Domethënë ky libër është botuar 5 vjet përpara, 6 vjet përpara. Mbas këtij libri ka pasur edhe shumë shfaqje të tjera, domethënë ka ardhur koha për të bërë botimi i dytë i plotësuar me aktivitete dhe me vepra skenike që unë kam vënë gjatë këtyre viteve, por ishte si thua një përmbledhje e gjithë punës time, gjithë aktivitetit tim prej duke llogaritur dhe Shqipërinë janë pothuajse 20-30 vjet punë në teatr dhe në skenë. Kështu që doja që të tregoja jo vetëm publikut, por edhe kritikës, edhe artistëve dhe kolegëve çfarë unë kisha arritur me punën time gjatë këtyre viteve. Në këtë libër janë edhe gjitha vlerësimet kritike, që domethënë kritikët e teatrit kanë shkruar për mua. Domethënë vlerësimet për punën time, për vlerësimet për shfaqjen, për arritjet në skenën e teatrit të New Yorkut. Me të vërtet, unë u pasionova shumë edhe u emocionova aq shumë që kur një nacionalitet tjetër del dhe flet për punën tënde
dhe për pasionin tënë në skenik që e ban dhe se si ju jep ti ato ideat, kritikat edhe të vlerësojnë edhe në fond të dekorojnë. Kjo është një fenomen në shqiptari. Faleminderit shumë. Edhe kjo më ta tregu nuk ndodhen, edhe me qenë se unë po i shoh edhe këto foto, çdo foto këtu, edhe çdo imazh i këtyre simbolizon një pasion, një dashuri skenik që ti e ke bën edhe e ke... Çdo foto e cila e shikon në këtë libër ka muaj të tëra pune nga mbrapa. Ka muaj të tëra djerse, pune, këmbgulje, vështirësish për t'i zgjidhur, për t'i krijuar. Domethënë, çdo foto është punë dhe vetëm punë. Edhe talent sigurisht, por puna është më kryesorja. Na trego pak për zonjat shqiptare në New York. Aktiviteti, siç e thash edhe më përpara, u ideua të ishte një koncert dhe spektakël, por edhe duke duke nderuar, si thuash, duke nderuar pikërisht këto zonja që kanë me punën e tyre, me aktivitetin e tyre, me arritjet e tyre, me sukseset e tyre, kanë nderuar jo vetëm veten, po edhe komunitetin, gjithë komunitetin shqiptar. Prandaj ato e meritonin një vlerësim, si thuash, publik. Gjatë spektaklit Albanian in Excellence, zonjat shqiptare në New York, në nderoi me pjesëmarrjen dhe presidenti i Shqipërisë i atëhershëm, i cili nuk jeton sot, zoti Bujar Nishani, erdhi dhe në nderoi me pjesëmarrjen e tij dhe ishte një moment emocional dhe moment shumë i bukur që gjithë to zonja të nderuara së bashku u nderuan nga pjesëmarrja e presidentit dhe si thuash, po edhe ne si komunitet e nderuam presidentin e Shqipërisë, figurën e përfaqësimit të vendit ton në botë, e nderuam me një çmim Albanian Excellence, i cili ishte ajo pllaka karakteristike që japim, edhe ishte prej Floriri. Ja dham, e nderuam presidentin, nderuam Shqipërinë, si thuash, ndërmjet tjerave. Puna e jote e palodhshme në teatrin, si shkon tani për tani? Puna shkon shumë mirë, me shumë punë, ka shumë punë, më shumë se sa e përballojmë dot, kam shumë oferta për të bërë shfaqje, për të bërë dhe për të realizuar. Me kompaninë jam shumë mirë, me kompaninë time që bashkëpunoj për 20 vjetësh. Do më thënë, kemi arritur suksese të një pas njësh me kompania është rritur, edhe unë jam rritur artistikisht dhe profesionalisht bashkë me këtë kompaninë White Horse Theater. Shfaqja e fundit ishte para 2 javësh në Players Club. Ishte një shfaqje shumë interesante me 3 drama të Tennessee Williams. Dhe realizova skenografit për këto të 3 triptik, si thuash, doli shumë mirë, doli me sukses dhe kritika njujorkeze e vlerësoi në shkallën më të lartë. Një kritik i blogjeve të New Yorkut, të teatrit të New Yorkut, u shpreh skenografia ishte shumë e bukur dhe produksionet e mëdha duhet të turpërohen para bukurisë dhe si thuash, kujdesit për detajet që skenografi, që isha unë, Andi Zjoni, kishte treguar në këtë produksion. Atëherë, prej artistave, a ke hasur artista shqiptar të kesh në kompaninë e juaj? Për momentin asnjëherë nuk kemi patur bashkëpunime. Kam bërë bashkëpunime me artistë shqiptar në bashkëpunimet midis nesh, kam patur bashkëpunime me shumë artistë shqiptar, por dëshira ime dhe në të ardhmen shpresoj që ta kemi mundësinë që të jenë edhe ata pjesë e këtyre shfaqjeve që bëjmë me kompaninë teatrore amerikane. Si e shef teatrat e tonë shqiptar me teatrat amerikan
Me qenë se në kemi pa edhe disa teatra me kore, me këngë të bukura, si i shef ato farë ndryshimet ose sukseset ose... Sigurisht, do më thënë, teatri Amerikan ka specifikat e veta, ka dallime nga teatri edhe botror, edhe teatri europian, po edhe teatri shqiptar. Do më thënë, aktorët dhe balerinët amerikan kanë ato specifikat e tyre, por dhe aktorët shqiptar kanë edhe ata, do më thënë, atë gjakun e balkanik, e pikën legjendare shqiptare, do më thënë, ato dashje pa dashje i shprehin këto, si të thuash, dhunti që rrjedhin pikërisht nga prejardhja e tyre shqiptare. Dhe këto shfaqen në interpretimet e tyre artistike në skenë, megjithëse janë të ndryshme, secili ka, si thuash, atë veçantinë e vet dhe bukurinë e vet. Atëherë për këto shumë vite, 20 vite e kusur që je në teatr, kur e ke ndje veten më smirti dhe kur e ke realizu një gjë që tu ka pritur mirë edhe ke thonë, o Zot, këtë pas kam ba aq bukur, as vetë nuk po e dije. Zakonisht unë kur krijoj, kur bëj një skenë ose një spektakël ose një diçka, gjithmonë në fillimet e mia, gjithmonë gjeja në një gjë që nuk më pëlqente, se kam realizuar si duhet ta kisha realizuar më mirë, por kam vënë re tash që me kalimin e viteve, me fitimin e eksperiencës, gjithmonë më pak gjej kështu gabime të vogla që kam bërë. Edhe kritika dhe publiku i vlerësojnë gjithë ato krijime që kam bërë, kështu që jam i kënaqur sa herë, domethënë kam arritur një eksperiencë dhe një përvojë e cila nuk më le më që të gaboj kollaj. Wow. Atëherë, sa po keni mbyll një tjetër sukses në realizimin e skenografisë 3x10 Easy. Tennessee. 3x Tennessee. Është pikërisht ajo për cilën ju fola para pak. Domethënë është ajo shfaqje për cilën edhe u vlerësova nga kritika për detaje shumë të goditura dhe atëherë, për shqiptarët tonë, çka e ke ndërmend dhe çfarë plani e ke në vijem të bësh diçka të bukur? Jam duke punuar për 2 projekte. E para mund të jetë në Shqipëri, po edhe mund të jetë dhe në Kosovë. Është diçka me legjendat shqiptare. Jam duke punuar për atë projekt. Është projekt shumë interesant dhe shumë i veçantë. Edhe një herë duke përsëritur me eksperiencë që kam fituar këtu në Amerikë, do ta përdor edhe atje, domethënë besoj që do jetë një diçka shumë e bukur, po punoj për realizimin e ekspozitës time personale me vepra në pikturë dhe në instalacione, në artin konceptual, po punoj edhe në mbledhjen e gjithë katalogimin e gjithë veprave të mia në artin vizual. Ti përgatis dhe aty një libër me këto vepra që kam realizuar. Domethënë, kam një shfaqje tjetër me kompaninë amerikane, do vijojmë shfaqjet këtu në New York, por kemi edhe një shfaqje vitin tjetër në Los Angeles. Domethënë, puna vazhdon, aktiviteti vazhdon, jam shumë i lumtur që jam i mbushur me këto projekte dhe me punë krijuese artistike, domethënë këto janë gjërat që më mbushin shpirtërisht, artistikisht dhe i japin një kuptim, si thuash, gjithë jetës. Meqense folëm më herët për trashëgiminë e prindit që u kalon juve, por ju atë do ta trashëgoni edhe në fëmijët e juve. Është një pyetje shumë interesante edhe me thënë të drejtën djali im ka treguar ca shenja që ka qef shumë teatrin dhe aktrimin. Ai ka marrë pjesë në të disa muzikale që i bëjnë këtu në shkolla dhe ka qenë në role kryesore, me thënë të drejtën, edhe ka interpretuar shumë bukur, më ka emocionuar, edhe më ka prur në mendje pikërisht
ato shfaqjet e mia të para në Shqipëri në Akademinë e Arteve, kur babai im ishte në sallë. Ai ka qenë vetëm në një shfaqje, vetëm në shfaqjen time të parë. Ka qenë kur unë isha skenograf i një komedie dhe regjizor ishte i madhi Piromani. Ai ishte regjizori, unë bëja skenografi. Unë isha student dhe u bë premiera, u bë hapja dhe babai ishte në sallë. Ishte vetmja herë që mori pjesë, pastaj u nda nga jeta, po e para shfaqje dhe unë e kam shkruar edhe në libër, ishte e pash aty në sallë, e dallova midis publikut dhe e pash që po ishte buzëqeshur dhe si thuash ishte i qetë në veten e vet. Ishte i qetë që e kishte kaluar stafetën e artit në dorë të sigurt. Edhe më mbush shpirti atëherë. Ndërkohë, tashti kur unë jam bërë prind vet, shoh djalin tim i cili performon në teatr edhe më mbushem dhe unë me krenari, si thuash, për atë dashurinë që ai ka për artin, për teatrin, për kulturën. Kështu që besoj që do t'i kaloj dhe fëmijëve këto t'ia trashëgoj. Si thotë ne në Kosovë, nga njëherë edhe dardha po vi ka te molla. E kështu që për fond kisha pas dëshirë nëse kam anashkalu diçka që nuk ju kam pyetur edhe duani ta thuani, me kënaqësi do t'ju ndëgjoj se me të vërtet puna juaj, suksesi juaj po më duket që nuk ka fund, as nuk ka me pas fund, edhe besoj që ka mu trashëguar edhe në shumë gjenerata tjera, edhe kjo është një fenomen i jonë i shqiptarëve tonë këtu në Shtetet Bashkuara të Amerikës, që me të vërtet vim me një pasion, vim me një sport të mbushur nga prindët tanë, por edhe këto e tregojmë atë punën tonë se çka na kanë mësuar edhe çka duhet të bëjmë edhe vendi mundësive o kjo. Është e vërtet, domethënë Amerika është vendi mundësive, po edhe neve jemi këta që jemi pikërisht prej atyre prindërve që na kanë edukuar, që na kanë dhënë këtë kulturë, këtë bagazh artistik dhe pastaj ne e vëmë në jetë, gjejmë mundësira dhe e shpalosim atë talentin në fusha të ndryshme të jetës, të kulturës, të shkencës. Domethënë shqiptarët janë gjithmonë të suksesshëm, nuk përtojnë që ta tregojnë veten e tyre me punën dhe me veprën që bëjnë. Edhe është gjithmonë një kënaqësi që kur mblidhemi bashkë në ato aktivitetet e komunitetit shqiptar, shohim sa të talentuar janë bashkëkombasit tanë, sa të talentuar janë shqiptarët, sa të suksesshëm janë, edhe na mbushin me krenari. Atëherë një mesazh për të gjithë shqiptarët anë mban në glob. Geni shqiptar është i fuqishëm. Ne jemi një kombë vital, jemi një kombë që kemi treguar me breza, që dim të krijojmë, të jetojmë, të mbijetojmë, por edhe të jemi, megjithëse jemi një kombi vogël, kemi nxjerr njerëz të mëdhej prej nesh dhe duhet të jemi gjithmonë krenar. Atëherë, nëse më pyet sot, kur ke qenë i lumtur, unë do të thoja se sot kam qenë më i lumturi. Që jam ballafaqur me juve, edhe kemi biseduar diçka shumë të rëndësishme për karrierën artistike. Pra dua të falenderoj shumë nga zemra që keni marrë një rrugë, keni ardhur edhe me të vërtet të flasim na duhet shumë kohë, por ne do të përmbyllim edhe ishte kënaqësia ime që ishe sot me mua. Faleminderit shumë. Atëherë të nderuar shikues kudo që jeni, ju përshëndes shumë. Falenderojmë televizionin Rockhill Community TV me Noli Show, Noli TV. Kënaqësia ime më e madhe ishte sot që e kishim artistin e madh, ose të them regjisorin edhe skenaristin ton, Andis Gjoni, që thash dem baba dem. Mirë ndëgjofshim. Faleminderit. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësi e madhe.